Gova dinga. Më rënë që ofshata ka prolla në gjysë të rrugës më lanë. Ela ile. Me qa i rëdhëm? Ta në hy pa municipal një isha të vëgën. Po, jo një isha të sajtë, janë në nëstam. Ta në këtë që të rëthirë dhe më ty. A ki si vjetë, qa ki pruhur si vjetë, a kona i risi si vjetë, a vesh fjallët mira. Shë zutin si vjetë, vesh fjallët mira. Ela ile. Krizu kona dhe tana. Që ke farë pandemije, në ka qytë në dygoj. Ela, edhe ju, a? Ela, edhe uru shumë. Po të kallë dhe drejtë në... Kjo është zinxhir, po thoj. Unë rrush a hotrish aty në plashve, të të qafja që e në shpe. A ki plash edhe ti? Po, po... A si e ma i vjetër e ti, ja? Jo, në veç punë, këmë këtë si baba dimër, se... Allah, i këmë edhe tre vlasnimat maj. A ti ri, ju i, ti maj vogde. Maj modhe e Santa Clausi. Allah, i dhe Santa në ki vloha.